në fakt un aktrimin kam pasur si ëndër. Po vizatimi ishte plani I dytë. Pastaj doli piktura plani I parë, kështu që ngela me pikturë. Mbarova Akademinë e Arteve dhe e ushtroi si profesion me kod plot. Piktorët e gjithë Shqipërisë, vetëm të Pogradecit, nuk ndjen të vlerësuar. Të themi të vërtetën. Atë që është, duhet me patjetër shteti të bëj për artin. Në përgjithësi, domethënë, po për artin pa marr duhet të bëj me patjetër. Unë punoj shumë, unë punoj nga mëngjesi deri në darkë. Ka raste që dal në mëngjes, mbaroj 2 ose 3 peizazhe, kur jam në studio, domethënë se edhe punoj në studio. Nxjerrim diçka për bojrat e për sesë të thash këto nuk sesë. Buka e përditshme. Do punojmë atë në studio të shesim diçka që dalim të kënaqim veten tonë, po me duke kënaqur veten tonë, do kënaqim edhe ardhasit ata që e kuptojnë thellësisht artin si është. Ka filluar të luaj edhe unë, se në fillim fillova që çfarë shikoja bëja. Tani ka filluar edhe unë të luaj nga një çik, po më kam në tokë, pse duhet ta ndryshoj ashtu? Po ashtu e bësh në studio, kurse këtu qyteti dritës, si thonë, liqeni dritës, I thonë liqenit Pogradecit. Kur jam I stresuar në studio, unë dalë këtu në rëgjithshka, sincerisht, është antidepresiv. Antidepresiv, unë zhytëm këtu, harroj shdo halë, shdo problem, shdo gjë. Unë jam këtu, jam në botën time, as duhet ja di, kush kalon, si kalon, unë jam në mendimet e mija këtu, antidepresiv po të sem. Si arti dhe sporti këtë funksion kanë.